Përshëndetje të gjithve, mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Klea dhe sot vendosa që t'ju bëj një video ku ju tregoj mjetet shkollore që i mora tek Jumbo. Atëherë unë çdo vit mjetet shkollore i marr tek Jumbo sepse më pëlqejnë shumë dhe i ka të gjitha aty. Le të fillojmë me gjën e parë që mora, me mjetin e parë shkollor. Që është ky portofoli, që është lila i vogël. Ndoshta do marr edhe ndonjë tjetër, por nuk e di, për momentin mora këtë, që ky ka kushtuar 1800 lek. Vazhdojmë me diçka tjetër. Janë këto dy gomat që janë ombre dhe më pëlqyen shumë ngjyrat, edhe i kam marr edhe vjet. Edhe më kanë pëlqyer shumë se kanë fshirë dhe ngjyrat janë shumë të bukura. Edhe këto dyja kanë kushtuar 800 lek. Mora këto lapsat që mu duk druri, gëgja i mirë. Edhe firma është e mirë. Edhe këto kanë kushtuar 2000 lek. Vëzhdojmë me këtë paketën që kishte stirlop sa në ngjyra, vjetësop dhe me pëlqyen gogja shumë. Me përshen edhe këto kushtuan 2000 lek. Mora këto stirlop sa të vit që i marrë edhe këto gjdo vit sepse shkruajnë shumë mirë edhe pastër, nuk bëjnë fare pis. Edhe këto treja kanë kushtuar 800 lek. Mora këto lapsat e drurit që janë big me ngjyra. I mora big sepse firma big është shumë e mirë, është më e mira. Edhe këto kushtuan 3000 lek. Mora këto letra që janë A4 për leta, do një test ose diçka, janë 10 copë. Edhe këto kanë kushtuar 600 lek. Dhe ishin 10 copë blënda. Atyre, këto ngjitësat të stikit janë shumë okej. I kam provuar edhe me pëlqen shumë dhe i mora këto dy të mëdhenjt. Edhe këto kushtuan 1500. Marker të holla gjoto që janë në bojra uji. Edhe ngjyra të kishte okej. Edhe këto kishin kushtuar 2500. Gjoto, si që dini, është një firmë shumë e mirë dhe prandaj zolla që bojrat e ujit ti merr janë në firmën Gjoto. Është kjo kutia me kapse që si më të them që kap fletat, edhe kjo e mora firma President dhe ka kushtuar 1500. Atëherë edhe kjo prekja që është roz dhe vogël e kjo kushtoj 800 lek. Këto dy bloqet e vogle, sepse unë i kam shumë fiksim këto, edhe i marrë, edhe ishin 501. Mora këto ngjyra. Mora këto korektorin, që është President, edhe ja ta shoh dhe çmimin, sa kushtoj. 1500 ka kushtuar ky korektori këtu. Vazhdojmë me një blok që është këtu me unicorn. Edhe përveç kësaj kishte edhe diçka shumë të rrezikshme dhe të bukur që nuk e kisha parë te ndonjë blok tjetër, që ishte edhe si portofoli dhe këtu hapet. Okay. Edhe kjo ka kushtuar 2000 lek. Edhe më përqe gudra shumë. Vazhdojmë sërish me një blok tjetër. Unë jam shumë e fiksuar në vës bloqeve dhe gjdo vit marrë këtre ose më shumë, nuk e din që se do marrë sërish, por duja u tregoj, sepse viti shkollor është i gjatë edhe unë imbaroj shumë shpejt.
mora dhe këtë blokun tjetër që është me këtë vajzën, më të gogja fantazi e bukur dhe më pëlqej shumë. Që edhe kë ka kushtuar 3.000 lek. Kë këtu, po, 3.000. Kë bloku është roz edhe është me dzidza, edhe më pëlqej shumë edhe kjo shprehja këtu. Edhe kë ka kushtuar 2.000 lek. Edhe macinë kishte më të madhe dhe ishin 80 fleta, më sa mbaj mend. Vazhdojmë me këtë gërshërën që ishte 900 lek. Edhe një gërshërë, okej. Okay. President firma. Mora këto letër ngjitse që janë me ngjyra, edhe përveç kësaj kishte edhe këtë pajisin që është për ta prerë letër ngjitsen, ja pra, si që mund ta shihni. Edhe kjo ka kushtuar, më falni, ka kushtuar 900 lek. Mora këto tre shënusat që janë me ngjyra, në ngjyra pastel, tre copë. Njëra është roze lehtë, tjetri mente dhe lila pastel dhe më pëlqyen shumë sepse janë edhe më të lehta për syrin se sa ato që janë neon. Edhe një ka kushtuar kështu 800 lek një. Edhe gjëja e fundit fare është kjo goma e vogël këtu me ngjyra dhe kushtoi 500 lek. Më pëlqej shumë. Atëherë, këto mora unë të gjambu, por nuk do të thot që zdo marrë dhe gjyrat e tjere se më në kanë gjelur si për shembul fletoria visatimit, fletorat e tjere që normal duhen për të shkruar, edhe kështu që këtë do të jetë part 1 për back to school, edhe do kemi edhe një part 2 ku kemi edhe gjyrat e tjera. Ju falenderoj shumë që më ndoqët, mos harroni të bëni like, subscribe edhe një komentë po ju pëlqeu kjo video, dhe follow në Instagram dhe TikTok, Klea Fashion Girl Bash. Ju falenderoj shumë që më ndoqët, që të vazhdo shihem në video në radhës. Mirë pafshim! Kjo ka dalë mirë. Shikoj.